Për të folur më shumë, lidhur me këto zhvillime të rëndësishme në Kosovë, do të kemi një lidhje direkte me këshilluesin ligjor Bardhyl Hasan Papaj. Përshëndetje, zoti Hasan Papaj. Përshëndetje. Sipas mendimit tuaj, cilat janë ato tipare të Vjosa Osmani që e bën fillimisht kandidatën për deputete më të votuar që në periudhën e pas luftës, pra, dhe gjithashtu edhe presidente të vendit tashmë të votuar? Po, në fakt ajo ka treguar një konsistencë të vazhdueshme, një qëndrueshmëri ndaj sfidave me cilat ajo është përballuar personalisht dhe e bën një kandidate jo vetëm që është më e votuara në Kosovë, por edhe një kandidate grua që ka një përvojë të rryer politike në skenën politike të Kosovës, por që me gjitha ato vështirësitë që ajo me të vërteti rithekse edhe një në fjalimin e saj të parë, ajo më në fund t'ja doli që t'jetë në krye të institucionit të presidentit, t'jetë kryetarja e shtetit të Kosovës dhe e cila në fakt do të, për mendimin tim, do të jetë ajo që do të mëroj më së miri interesin e Kosovës në këtë fazë delikate të zhvillimit të saj ku ndodhet. Po, në fakt, zonja Osmani mori postin e presidentes edhe mendimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, ish partia ku ajo ishte pjesë. Por nëse do të flasim për këtë ngrihet edhe një pyetje shumë e rëndësishme, si u bind Lidhja Demokratike e Kosovës për të mbështetur Osmanin? Unë kam përshtypjen që Lidhja Demokratike e Kosovës e ka pa në radhë të parë edhe përveç interesit të vendit, që u bë një kohë shumë e gjatë që qeverit formohen dhe nuk arrin ta marrojnë mandatin e tyne, dhe u bë një kohë shumë e gjatë që Kosova po qeveriset jo vetëm me qeverin detyrë, pra me qeveri me mandat të cunguar, por përfundoi edhe me institucionit presidentit, me ushtrues të detyrës përgjithsisht me një mandat të cunguar. Kështu që në këto rrethana Lidhja Demokratike e Kosovës me të drejtë e kuptoi që interesi më i mirë i Kosovës është që mos dërgohet edhe një herë vendi në zgjedhje dhe të mos kemi një kaos që do të ishte edhe më i rrezikshëm në këto rrethana, me që mandati ushtrueses detyrës të presidentit ishte vetëm 6 muaj përcaktuar me kushtetutë dhe rrjedhimisht dilemat ishin shumë të mëdha të ekzistencës në një stabiliteti politik dhe institucional pas datës 5 maj, ku edhe përfundonte mundësia që një ushtrues detyre të ushtronte detyrën e presidentit në Kosovë. Kështu që në këto rrethana Lidhja Demokratike e Kosovës, duke kombinuar edhe me interesin e saj politik si një parti e cila në fakt desha apo nuk deshe e mori faturën e humbjes në këto zgjedhje dhe nga një parti e dytë opozitare përfundoi në partinë që humbi më shumë të vota në këtë zgjedhje. Kështu që në këto rrethana, pas një reforme të brendshme ku Lidhja Demokratike zgjodhi një kryetar të ri, zotin Mirat Digjiku, e kishte edhe interesin e saj politik si parti që të reflektonte mbi këtë humbje të thellë dhe të kishte kohë të reformohej dhe të shikonte më mirë edhe interesin e Kosovës për një periudhë të caktuar kohore dhe interesin e saj të partisë që të kishte mundësinë e një reformimi të avashtë dhe të qëndrueshëm, dhe që unë besoj që në fakt do të jetë edhe partia kryesore opozitare në Kosovë gjatë këtij mandati. Pa kishte një strategji zonja Osmani për të arritur në këtë vend, duke përfshirë edhe bisedën me Lidhjen Demokratike të Kosovës edhe komunikimin me publikun e çdo gjë tjetër. Si e shihni ju këtë? Po, normalisht, si çdo gjë tjetër, edhe themelimi i institucionit presidentit, përkatësisht zgjedhja e presidentit, kërkonte një strategji të urtë, politike, të matur, pa ndonjë kaos të madh politik, dhe ashtu edhe u menaxhua në fakt, sidomos me këtë taktikën e fundit politike që lëvizjave të vendosjes së bashku me lëvizjen Guxo të zonjës Osmani prezantuan para deputetëve si mazhorancë parlamentare edhe iniciativën e tyre për ndryshimin e ligjit përgjithshëm të zgjedhjeve, ligjin e zgjedhjeve të përgjithshme, dhe në fakt kjo ishte edhe një taktikë e cila në fakt solli rezultate shumë të mira, sepse e ngushtoi fare mundësinë e zgjedhjes mes partive tjera dhe limitoi atë në 2 opsione të mundshme me të cilën u ballafaqoi jo vetëm Lidhja Demokratike e Kosovës, por gjitha partitë edhe tjera opozitare, që ose do votohej zonja Osmani si presidente dhe kështu të mbyllej cikli i formimit të institucioneve së bashku me qeverinë dhe të kemi një qeverisje stabile 4 vjeçare në Kosovë,
ose të shkohej në zgjedhje, pra nuk ishte alternativë tjetër dhe kjo taktik që për shikues si tuaj ndoshta është më rëndësi, fakti që ndryshimi i një ligji të tillë do nënkuptohej edhe një humbje edhe më e madhe për partitë tjera opozitare, sidomos për LDK-n, e cila e kuptoi fare mirë që në fakt jo vetëm që do rrezikonin më shumë edhe stabilitetin e Kosovës, por rrezikonin edhe vetë partinë e tyre, kështu që kjo lëvizje fundit e Kurtit me zonën Osmani besoj që dha rezultatet më të mira, por duhet të theksuar që edhe Lidhja Demokratike e Kosovës tregoi me maturi, me urtësi, pa inate personale, tregoi një maturitet shumë të madh shtetëror dhe më në fund edhe votoi presidentën në emër të këtij stabiliteti. Kështu që unë besoj që ishte një lajm i mirë për Kosovën, lajm i mirë për rajonin dhe për demokracinë në vend. Në fakt, ajo që ju përmendët ligji për zgjedhjet u komentuar gjërësisht edhe si një qasje jo shumë demokratike dhe nga organizatat e shoqërisë civile që e komentuan gjërësisht këtë duke thënë që duhet më shumë dialog për këtë ligj për të arritur në disa pika që mund të ishin më të nevojshme për të përfshirën të. Por edhe sa i përket vendosjes së zonjës Osmani në krye të presidencës, ka pasur opinione, sikurse edhe zotit Ramush Haradinaj, ish kryeministri i vendit, që është shprehur që sistemi një partijak dhe i kapur sa po filloi, duke pretenduar në këtë pikë që edhe kryeministria dhe presidenca janë në duart e listës vetëvendosjes ku bën pjesë edhe zonja Osmani. Si komentoni ju këtë deklarata? Jo, unë besoj këto janë deklarata të konsumit të brendshëm politik për interesa të ngushta partijake, por nuk e shoh në një formë të tillë. Në fakt, përkundrazi, fakti që zonja Osmani nuk është antarësuar në vetëvendosje. Zonja Osmani ka formuar listën e saj, iniciativën e saj politike dhe ka bërë një marrëveshje parazgjedhore me lëvizjen vetëvendosje. Mos harrojmë në një moment shumë delikat për vetë zonjën Osmani, sepse ajo sapo ishte përjashtuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe ajo nuk ishte alternativë tjetër. Kështu që zërat që ajo përfaqëson tërësisht vetëvendosjen nuk janë vërteta, nuk janë sakta, sepse në fakt ajo ka bërë një koalicion parazgjedhor shumë suksesshëm, e cila po ashtu mori 8 deputet nga lista e saj brenda listës së vetëvendosjes në një koalicion parazgjedhor dhe në asnjë mënyrë, në asnjë rrethon ajo nuk u antarësua në vetëvendosje. Ishte një partneritet i suksesshëm, ishte një partneritet shumë parimor i arritur në një marrëveshje të nënshkruar mes zonjës Osmani dhe zotit Kurti, pak para zgjedhjeve në nivel të parimeve dhe që në fakt solli këtë rezultat, ku edhe zoti Kurti qëndroi besnik kësaj marrëveshje deri në fund, ani pse interesi i tij partijak po të kalkulonte vetëm interesat e ngushta të partisë tij dhe ta dërgonte vendin në zgjedhje, i cili vetëm ai do të kishte këtë mundësi ta dërgonte vendin në zgjedhje. Po të kalkulonte në atë version, ai do ta dërgonte vendin në zgjedhje, po qëndroi besnik kësaj marrëveshje dhe i ofroi vendit institucione stabile përfshirë edhe zgjedhjen e presidentit të vendit. Kështu që pres që zonja Osmani në momentin që ka marrë këtë detyrë të tregojë maturi politike dhe të jetë presidentja e gjitha partive politike në Kosovë, e gjithë qytetarëve, dhe të ushtrojë funksionet e saj vetëm përputhje me kushtetutin dhe të sigurojë balancimin e pushteteve, një rol goxha domethënës, sidomos në kontekst Kosovës. Po, le të mbetemi parlamentarët, presidenti ka kompetenca goxha të zgjeruara. Le të mbetemi pak tek marrëdhënia midis zotit Kurti dhe zonjës Osmani. Duke qenë se zonja Osmani vjen nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe një farë mënyrë edhe në ideologji i përshtatet asaj partie, ju mendoni që mund të ketë në të ardhmen, duke qenë se janë të dy në krye të dy institucioneve shumë të rëndësishme, përplasje midis tyre? Po, dëgjoj, normalisht që asgjë nuk përjashtohet. Mënyra se si është ndërtuar ky partneritet dhe si kanë ardhur deri këtu, unë besoj ani pse për një periudhë kohore shumë të shkurtë, tregon që kanë një marrëdhënie korrekte dhe jo të varshmërisë drejt për drejt ndër varshmërisë, por besoj që Vjosa ka treguar, zonja Osmani ka treguar tashmë me përvojën e saj dhe qëndrimet e saj në të kaluarën që ajo në fakt respekton parimet që mbrojnë më së miri interesat e qytetarëve. Dhe çdo lloj konflikti i mundshëm mes
zonja Osmanit si presidente tashmë e zgjedhur e Kosovës dhe kryeministrit Kurti nuk do të ishte në dobi të askujt, por kur flasim për ideologji, në fakt ta siç e kanë theksuar edhe në zgjedhjet e tyre, edhe në kampanjën gjatë fushatës zgjedhore, nuk ka kohë për ideologji. Kosova është në një udhkryq ku ka nevojë për të adresuar nevojat e qytetarëve më eminente, luftimin e pandemisë, reforme në drejtësi, punësimin, barazin dhe një stabilitet sidomos të qëndrueshëm që do të siguronte një investim më të madh të energjisë në raportet ndërkombëtare dhe sidomos në njohjet dhe në ecjen përpara në çështjet e integrimit evropian dhe sidomos të bashkëpunimit rajonal, kështu që ka sfida shumë. Vetëm pikërisht këtu. Ekat personale politike të politikanëve në Kosovë. Zote Hasan Papaj, le të mbetemi pikërisht te bashkëpunimi rajonal, pasi në momentin kur ka qenë ftuar në 17 dhjetor 2020 zonja Osmani në studion e Ilvanau në Euronews Albania, në momentin që është pyetur për qëndrimin e saj lidhur me mini Schengenin, ajo është shprehur kundër kësaj nisme, duke thënë që i shërben më shumë Serbisë. Mendoni që në këtë pozicion tashmë kur zonja Osmani nuk është ushtruese e detyrës së presidentes, por është presidente e zgjedhur, do të ndryshojë qëndrim lidhur me këtë çështje? Këto nuk janë vendime individuale as të presidentit, as të vetë institucioneve të Kosovës. Këto janë dinamika më të komplikuara rajonale, si pjesë e procesit të integrimit evropian dhe sidomos në raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo vetëm zonja Osmani, por të gjithë aktori politik në Kosovë, edhe tashmë opozita kur ishte në pozitë në qeverisje në atë kohë, janë shprehur kundër mini Schengenit dhe kanë një zëri të gjithë politikanët e Kosovës kanë paraqitur idenë se mini Schengeni dhe iniciative të tilla rajonale nuk do i shërbente interesave më të mirë të Kosovës. Megjithatë, fakti se një gjë e tillë është ridiskutuar edhe në marrëveshjen e Washingtonit dhe ka hyrë si pjesë e asaj marrëveshje, normalisht që paraqet një tematik të cilën zonja Osmani së bashku me zotin Kurti duhet ta menaxhojnë me shumë kujdes që në ditët e para të qeverisë së tyre së bashku me dialogun me Serbinë, kështu që unë besoj që do të vazhdojnë të jenë kundër kësaj ideje, qoftë duke përmirësuar atë, duke plotësuar me ndonjë iniciativë qeverishtesë rajonale në fakt, apo duke e definuar më mirë rolin e Kosovës brenda kësaj iniciative, e cila në fakt u paraqit sikur një shtet që nuk pyet për Ballkan. E qartë, zoti Hasan Papaj, unë ju falenderoj për këtë intervistë në Euronews Albania. Kënaqësi.